Jemi rikthyer pas këtij bloku publicitar, jemi me pjesën e dytë të emisionit tonë me rubrikën Kushkë. Para se taftoj çiftin këtu në studio, unë ju ftoj që ta ndiqni një material që kemi përgatitur për ta dhe rikthehemi më një herë me çiftin këtu në studion tonë. Janë shumë të lidhur bashk. Ndajnë të njëjtin profesion. Kanë dashurinë si në ditët e para. Nuk përtojnë as t'i kushtojnë njëri tjetrit poezi. Shumicën e kohës e kalojnë së bashku. Janë prindër të mrekullueshëm. Të ftuar sonte në Kushkë, Artnor dhe Vlora Tolaj. Shikues të nderuar, pas këtij materiali që ndoqëm, është koha që t'i ftojmë në studio Vlora dhe Artnor Tolaj. Mirë se na erdhët. Vlora, përshëndetje. Përshëndetje. Shumë bukur po dukeni. Faleminderit. Si je? A je mirë? Si je? Na famra që na dëshirë. Si je Artnor? A je mirë? Rehato Vlora. Faleminderit. Po shpresoj që jeni mirë edhe me disponim. Edhe me energjit mirë, se ashtu edhe erdhe, qyshëm fillem, ju pash ma herët, kështu që... Faleminderit. Si po jetë jeta, si po kaloni, apo keni shumë angazhime, me qenë se jeni edhe prindër të tre fëmijëve, kështu që po besoj që jeni shumë të angazhuar rreth gjithë shkafit, edhe jeni të dy të një profesioni, sepse këtë e ceka qyshë edhe në hapjet e misionit, që jeni mësim dhënës që të dy. Po. Edhe të dy jeni të dashuruar ose apasionuar pas poezis, nëse nuk gaboj? Në fakt, shoqja ma shumë se une. E vërtet është që punojmë të dy në arsim. Një periud kemi punu bashkë në shkollën Hasan Prishtina, po tashma unë nuk jam atje, jam në shkollën Pavarësia. Edhe shoqja është ma shumë orientume te poezia. Është një zëmësi parë zakonisht. Poezia, zëmësi parë jam une. Kurse pasionin e... A është këzakus i është për shumë kështo letë dhemi? është i arsyshëm, është i arsyshëm shumë, po, e merë me kujdes. Ndë njëherë, do të inë që se lezëm edhe këtë jatë e prajnë, ndë njëherë ndoshta e lodhe, po prapë shprej ga dishmërin edhe kam lezusin e parë, edhe mendimet e parë a i marë prej Artnorit, kështë që ma jep një ndimis të mirë. Me qenë se vini nga profesioni i njëjtë, do me thonë që të dy, a mund të quhet kjo edhe si qelsi i marrëdhënjes tuaj, do me thonë në qeft? Në fakt është shumë e rëndësishme kjo, sidomos në lidhjen tonë. Ne jemi njoftë në shkollën Hasan Prishtina. Aty unë kam qenë para se të filloj Vlora, kam qenë unë aty para, ndërkohë kur ka fillu Vlora ka ardhë dhe jemi taku aty. Takimin e parë kemi pas aty. Edhe normalisht profesioni lunë një rol shumë të rëndësishëm, sepse kuptohemi, i dim, normalisht kur themi prej pune, diskutojmë, kemi për shka diskutojmë, sepse ndajmë të njëtin profesion. Të njëjtat mendime, të njëjtat preokupime, edhe normalisht është një rol shumë i rëndësishëm. Po çka, për shembull, Artnori edhe Vlora nuk pajtohen as pak? Le të flet Vlora. A Vlora? Zakonisht kë nuk është... Cila pjesë, do më thonë, cila temë është ajo që ju të dyve ju krijon, do më thonë, debat edhe asësi nuk pajtoheni me njëri tjetrin? Kemi disa pika diskutimesh. Kur jemi të ona profesionale, gjejmë shumë gjuhë të përbashkët, si janë problematikat e njëjta që na përcjellin. Kur është çështja personale, atë unë jam ajo që zoj debatin zirri, do çështje për të diskutuar, në pikë të rrafshit, kështu që janë ajo përditshmëria, janë ato gjërat që nashta na femrat jemi ma kërkuese, edhe unë e nxirri ma të lashe, kështu që Artnori është një dëgjues i mirë në këtë raste, po i vjen kështu spray qelli. Do me thonë më temperamentin në këtë rast është Vlora se sa Artnori. Do shtam... Për çdo tema po. Po, për çdo tema po. Për çdo tema po. Se për çdo çka është e kundërta. Tash varet, po për çdo tema po, është ma kërkuese dhe është ma debatuese në kuptimin e në shtatë detajeve. E që po në raste po më interesan Artnori, kur do me thonë, zakonisht, fillon një debat, është gogja këngullse në diçka që po e kërkon, edhe a ja lëshon rrugën, a edhe ti shkon me të njëjtin vibe, me të njëjtin në vijë me Vlorën. Zakonisht, për pas parasysh në krejt e dim, që e tojmë Prishtinë, e dim
trafiku është i stërngarkum. Kështu që kemi kohë edhe me dëgju, kemi kohë edhe me debatu. E vërtet. Edhe kështu që unë jam një dëgjus i mirë, krahas koncentrimit tim në komunikacion, e kam një pjesë të koncentrimit edhe te tema që i trajton Vlora, kështu që jam dëgjus i mirë, më i me thonë, në këtë aspekt. Edhe kam kohë me dëgju se jemi në trafik. Po i bjen kjo që veç në trafik e kene qatë kohën. Jo, s'diskutuar. Po a e gjeni edhe kohën, do me thonë, për njëni tjetrit edhe jashtë trafikut, jo vetëm në trafik. Edhe jashtë trafikut, po e thashtu si me humorë, pa, kështu që edhe jashtë trafikut është ajo pjesa, po përgjithsisht është mirë. Okej, a e mbani mend takimin e parë që e keni pasë që të dy, me detaje është fjala? Po, unë e moj me. Po. Vlora, po filloj me ty. Si ka qenë? Është dita e parë punësime, është dita e parë dhe e njohjes së Arnorit. Në një ditë i kam fitu të dyjat. Është shumë e çuditshme. Në fakt, është nuk e kam ditur, që këtu jetë bashkëshorti. Po, në ditën e parë që pranova postën si mësimdhënëse, zëvendësin atë kohë më dërgoi në klasën ku kisha për të qenë kujdestare. Edhe rastisë që në atë premte Arnorit ishte po në atë klasë, më njoftoi, më prezantoi dhe ishte e njëftova thjesht si kolegë. Pastaj na rohet ditët e kujdestarisë. Bashkarisht ishte po ashtu ditë e premte dhe kështu filloi njohja për një kolegë realitetit të mirë fillt. Vazhduam tutje njohjen, po mbaj mend çdo gjë në detaj, kështu që kam sikur të xhiruar për gjithmonë atë pjesë, edhe është pjesë shumë e rëndësishme e zhvillimit tonë të më tutjeshëm. Unë po du me pyet Arnorin, po si ja dole Arnor prej kolegës, e me bo pasaj partnere dhe bashkutari tjetës? Shpesh njeri nuk i din qysh rrjedhin gjonat. Jo shpesh, për nështë asë njeri nuk i din. Si më hapin, po më intereson. Normalisht, mas pari ja këm kërku numrin. Nështë ty u mundu me u arsetu gjoja për çështje pune ose ku ta dion edhe normalisht. Po me tendencë pas ka qenë. Sigurisht. Po edhe unë e moj mend atë ditë kur ka ardhur Vlora që është prezantu, unë rastisi që kisha orë mësimi, se për ndryshe jam arsimtari edukatës muzikore, jap muzikën, në klasën që Vlora do t'ishte kujdestare, unë rastisa që t'kem orë mësimi. Edhe zamen drejtori në atë kohë e soldi Vlorën me prezentu me klasën cilin do t'a merte në kujdestari. Edhe normalisht aty ishte takimi i parë, pastaj gjëra tjera, krejt ka ndodhë spontanisht. Okej, po kur eftove për herë të parë me dalë si date, po mendoj, ta man date kur ka qenë takimi si qeftë? Në atë kohë Vlora ka qenë në një punë, në muzgaboj të gjirimet që i bëjshën për orët online. Për mërgatën në Zvicër. Për mërgatën në Zvicër. Isha të këmbojt mësim me gjirime. Gjiron të orë mësimore për mërgatën në Zvicër. Edhe ajo ka qenë koha kur unë e kom fitu në takim. Edhe mas gjirimeve jemi taku atë ditë muzgaboj të ndështu gjirimet për shkak të... Po, me ka qenë gjenë për sikur se fotografia, montazhi... Po, kështu që fatëm ku me nejtë pak ma gjatë, kështu që ajo ditë ka qenë dita e parë që ne jemi dalë të mënë takim kufin dhe plotë fjallë. A jenë di në siklet, Vlora? Është ka qenë sikleshme. Vetë këto fillimet e lidhjeve janë gjithmonë trehatshme, janë ndonjëherë stresuese, janë ndonjëherë nuk din ka qka, po është interesant që e kemi pas një lloj pjekurie, kemi qenë në një nivel tjetër, kemi ditë qka duam, qka s'duam, kemi qenë jashtëzakonisht të kujdesshëm, dhe Arnori ka tregu një pjekuri shumë të pazakon që e treguj zakonisht meshkujt, edhe kjo më ka dhe një siguri që unë po ecë me hapa të sigurë. Të sigurë. Ka bë një shtrim truge shumë të arsyshme që rallë kush të ofronë. Edhe ajo pasaj më ka hapsyt edhe mundësim për me vazhdu të utje. Edhe në fati pjesa tjetër që ndoshta hishtë ka qenë farë ndurin asë time në asë Arbnorit. Okej, po sa ka ndryshun ndoshta Arbnorit, që shumë nga filimi e dheri më tane, a ka ndryshime të me thonë në karakterin e ti, personalitetin? Të thënë diqka, gjitho qift, kur fillon të vitet kalujnë bashk, unë jam arbonorizu një dozë dhe arbonorizu vlorizu. Dhe më thonë është e vërtet. Ishtë proces i natyrshëm. Është e vërtet. Besoj që po, se unë shoj që ka marrë elementet arbonorit dhe këtë njët natyrshëm, pavedeshëm. Edhe ndoshta kjo e bën qiftin pasaj të esë një rrugë lineare, pak ma kolaj, pak më letë. Kjo kështë që qiftët mendoj që marrin gjërat njën e tjetërit. A pajtohë është Arbnor? Sigurisht, sigurisht. Absolutisht pajtohëna se cili merë diska nga njën e tjetërit. Okej,
Cila ka qenë ndoshta sakrifica më e madhe që e keni bërë për njëri tjetrin? Vlohur. E më që s'ke sakrifis heq, apo çfarë? Jo, sakrifis, po... Le të fletë Vlora më mirë. Sakrifis në femrat, veç vendosja, lënja, gjitha saj familje, gjithë ndryshimin nga vajzëria, kalimi në martesë, por prap martesa ishë super lullesh, martesa, kur të bësh nën, pastaj krimi familjes është një svit krejtësisht, që rënjësisht ndryshon jeta jote, bindjet e tua, edhe për ditë shmëri tua, ma asë njëherës dhe janë në mënyrën dhe në gjendjen e më parshme. Kështu që është vetë sakrifis krejt fillimi procesit nga martesa tutje. Okej, për Arbnorin këtë rast? Mu nuk më la vend për sakrifis, kur e tha këtë sakrifis, beqaria është pak i shtrejt. Ka është modhe, po në fakt njeri, kur është i ri, mendon ndryshe, kur se tash unë normal mendoj ndryshe, është si kur krejt ata cilët janë nështë amosha ime, ose që kanë kalu një jetë bashkëtore, ka që vite sa kemi unë e Vlora, ne sot i kemi 3 fëmijë edhe nuk e ndroj me krejt botën. Kështu që nështëta nëse mund dhe të muquit një lej sakrifice beqaria, me këto që ka unë e kom marë, nuk krasot, të më thonë, është e pa krasushme. Kështu që s'po di që ka kom sakrifiku unë në krasin me sakrifica që i përmendi Vlora. Cilën periud do të veqonit, do shta si periuda më e mirë në qeft që keni pasë? Unë personalisht, kur në kalin fëmija i parë, djali, drite, unë për vete nuk e arroj atë knatësijat, periudat, në djenë, nështë nuk e di, kur s'ka me arru. Okej, Vlora? Sigurisht edhe është një lojnë i nashësie kur përderëshe me karotës për herët parë. Ta jake, edhe u shtyheshem, ta është shtyhet në fillim, le mamu karotën. Ata është mere, mere. Edhe ditet e parë, unë i kam shiju shumë, janë magjike, është hera parë, është gjithë qka frustrem, është gjithë qka pranë verë të duke se po hisë në qilin e shtatë, kështë që këto dyja. Okej, e pasaj bëhet njëtë, ndoshta. Po, njëtë e sohet. Që për fëmine dytë, po edhe për tretin. Po, e vërtet. Pa, do të thëtë kjo që jo, ndoshta, mazdore, ose fëmija e parë e gëzonat atat që është i pari, do me thonë. Unë përmendoj që fëmija i parë është fëmija i parë gjithmonë. Aja nuk ndjenja që jepë sepse është një shprej që dhëtë nuk ka paracitje të dytë të akendë parë. Në nështë përshtypje të dytë të akendë parë. Pra ne atë ndjenjë që kemi përjetu, kur në kalin djali, normalisht së mujme përjetu mo. Pra për neve ka qena jo e para. Dy vajzët që i kemi tanën edhe prinen, janë tjarë zakonshme, knacin që ne japën ato është pa imaginushme, po prapë se prapë i kujtimi i parë, mbetet kujtimi i parë, kjo nuk do të që ne i dojmë apak ato, ose i veqojmë, e veqojmë djallën, nështu, po nështë ta është ta e ndjenja që ti se ke përvu asë njëherë, edhe prandaj të lenë gjurëm shumë të mëdha, jo se këto janë të... Po më interesën me ditë raportin me fmi. Vajzat, a janë ma shumë të lidhne me Arbnorin, apo me Vlorën? Tana, vajza ma dhe do shumë Arbnorin, por prap qëndrimin ditur, pa të emën së mund të abëjnë dhe të si, së mund... Ja marë prap po ejnat. Djali tashme, pasi që u rritë, po din, ka kryu tash një botë koptim për botën, për familjet, tash është i lidhër pak ma shumë Arbnorin. Ende nuk kemi asë role gjinore që vajzat bëjnë mas babit dhe djali masë. Në masë nënës, po në regullë, mirë është një herë. Mirë është, mirë. Sot në këndë nevojshëm të jemi të praneshëm. Okej, kush gjelozon më shumë në lidhje? Arbnori apo Vlora? Nëse jo tash, në fillimet e juja? Unë jam detajiste pak, e të praj, Arbnori nuk është detajiste heq. Po me bo më dyshu diqka, zotruna, nuk është në regull heq. Kështu që unë jam më detajiste, unë jam që kam shport, po ato ditë kanë, po esë me kohën, janë ditët e para. Kështu që po stabilizosh në gjërat. Okej. Kështu që me njuhje në njënit tjetërit, po formulej ke një botë ndryshe. Mirë, e vërtet, e vërtet. Kalojnë, gjithë këmë fillim janë ato gjelozitë, A kej, pas taj moment që kujtëni në është ta që ka eskalu situata, nëj, nëj... Si gjelozi është, të më thonë, frika se mos t'ik dikush, kështu si konceptu në kështu e kuptoj, po me kalimin e kohës, kodra të rafshuhën edhe normalizohet edhe ma nuk është, sepse një është si
karakter edhe s'besoj që është problem. Rostin vlora që filloj veç me, po, me cik. Ishim në telefonata, në ishte fillimi sa u fejuam, jo. Vlora ku je këndodhesh, unë ja këto po pi kafe, edhe ka mendu një kohë që është aq i kujdesshëm dhe po vjen më po. Çdo herë vinte edhe më shete, pra ja, këto. Tash mos e ke pas ti me ditë se vërtet jam atë. Kështu që ka pas me atë moni edhe me dy medalje, po, me dy anë. Me dy anë të medaljes, realisht. E kujtoj këto ardhje aty ku isha vinte për pak kohë. Okej. Okay. Dhe s'ka pas shansa teorike, mi thonë jam këtu e me qenë diku tjetër. Unë kom shku me ta kupa. Unë kom shku me popa. Ta shetë se besoj, e? Mirë. Cili jep ma shumë kritika prej jush? Cili është më kritikus? Të dytë, në ato çështje të tona, ato bindje. Të dytë jemi kritikus. Okej, për çka realisht Lora e kritikon më shumë ti Arnorin? Ah, për çka? Kërkoj vëmendje shumë. Mhm. Nështë asë vidu shte, nështë natyra femrore. Kërkoj vëmendje. Ju rrigjërave gati, pak ma shumë. Nuri është shumë i shoqënueshëm, është shumë njëri besueshëm, ka shumë shoqëni të gjerë dhe normal që aty dojnë ko, do në shoqëni ja ko, do në vetja ti ko, do në puna ko, do në gruja, do në fëmija. E, kur jemi të ndarja proporcionale e kohës, ndoshta aty. Okej, okay. Arnor? S'kom koment, s'kom koment, s'kom koment, e vërtetë, e vërtetë. Okej, po... Kritikat që i ki për Vlorën, për na interesojnë? Cilat janë kritikat më të shpeshta që ja bën Vlorës? Kritikat më të shpeshta nështë është vëmendja shumë e madhe të fëmijë. Okej. Okay. Kohë që e kalon shumë me ta, pa e lonë pak relax. Për vete? Për veti, për neve, në përgjithësi. Edhe pse normalisht është krejt e kuptueshme dhe natyrshme është ajo, po ata fëmijën. Rritën, nështë ta smajnë me në kërgjohë. Apo një është ndoshta i lën anash, apo një është... jo i lën anash, po njëna nështë ta edhe na e kemi një jetë në kështu në përgjithsi, edhepse jeta jo nuk ndatë prej fëmijëve asë një herë. Po, kur kushtan shumë vëmendje fëmijëve, sigur e harran vetën, edhe ata fëmijën, vëllone i thomë shpeshe, i thomë këta kanë morit, kanë me i harru, s'kanë me i majtë me në këtu moment e heqë, kurse na po kalojmë jetën. Ka problem me shku dikon milo vetë, e kanë pak të fikse. Okay. Këtu jemi ma shumë adhe në debat nëse mëj me qujtë. Mirë. Ushqimi më i keqë përgadit Vlora, po më interesant. Që ty nuk të pëlqen, po që duesh me angër se ndoshta është e shëndeshme ose ndoshta... Për tash ju, nuk ka. A në fillim, s'ka dit mi qitë këto pitet. Pitet së këndi, të risa jam su. Dhe së pësu mi qitë, po tash ju. Aja, bëj shë rafë, po më intereson që perfekt ka dojnë. Po, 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 gjithë më gëma. Po, shumë e mirë, bravo, shumë e mirë. A kështu të me thonë shije nuk ishte e mirë, po realisht të ashtë pa tjetër me... Ta ashtë të mas një problem, po në fillim ka qenë, kje kemi paske për... U da ashtë një ko, dirisa jam sus, ato pitet, ato brumrat, se këto gjellat e këto mishrat, na e veshë i gëzojmë se... Po tash nuk e lëkesh për asgjë. Edhe jemi bukur lupsa të dytë, a? Bu, e vërtit, e vërtit. Okej, a kanë dofë ndo një herë poezia me shkaktu debate? Fatmirësisht jo, fatmirësisht debat që të kthehen regres ose të mosa paraqes me publiku një poezi jo. Okej. Okay. Jo, fatmirësisht. Më jep sugjerime, ndroje folje, ndroje atë parafjalë, ndoshta din hiç atë emër të përveshëm ndonjë rast se jo. Mirë. A ka ndonjë poezi që ja keni kushtuar njëri tjetrit? Po, kam poezin e fillimit martesës, që më ka rrjedh pikrisht nga, po kam dhe poezi tjera të përgjithshme për dashurinë, që zotë thotë që jemi protagonist një. Okej, okay, nëse e manë mend, do me thonë Vlora kësha dash shumë me... Vështë, ja, këtu e kam. Okej. Okay. Cilën të një të përgjithshme të dashurisë, apo këtë që është... Po qoftë ajo... Kjo që është e ndjerë, personalja, po. Në regullë, cilën të duash. Okej. Okay. Vështë, më lejoni, sa të gjej, ishin përgatitjet e martesës, entuziazmi ato dhe ndoshta ju shërben dhe çifteve që vërtet është një institucion që është i nevojshëm për të themeluar, për të bërë, por jo vetëm i nevojshëm, por që njeriu natyra njerëzore e plotëson. Kështu që titulli është Dua që.
Ta lexoj? Po, patjetër. Dua që vello të më bëhet kaltërsia qiellore. Gjerdan në qaf, luleborët e Kosovës. Unaz në gisht, nga grunajat e Kosovës. Gur të çmuar në vesh nga minjerat e nëntokës. Tu flulesh në dorë me buzhuret e tokës arbërore. Kështjell ku das ma mbahet në malet e rrugoves, te altari të më dërgoj baba i plak trimërori, të më presë buzëqeshur sokol djali i Kosovës. Sa bukur kjo, shumë e bukur, definitivisht. Shumë e bukur. Dukuruar që gjitha qiftet të kenë jetë të lumtur dhe... Unë po du me pyta Arnorin që shkera gukur e ke dëgju për hirtë parë, edhe e ke lëgjë. Edhe Vlora vjen prej një aspekti të artit, që është arti letrare, edhe unë e vi normal prej një aspekti që është me artin, arti muzikore, edhe normalisht disa gjëra thjesht besohen, disa gjëra thjesht shijohen ose imaginohen, nuk arsyetohen, nuk argumentohen. Ajo që vjen prej kësaj poezie që ka shkruajtur Vlora thjesht shijohet. Nuk ka vend për argument, sepse unë e di çfarë do të thotë ti jesh artist, edhe të vi diçka nga brenda, kështu që është një mesazh më shumë se sa një poezi, është një mesazh për të rritë që ta respektojnë institucionin e familjes. Familja është institucioni kryesor i çdo gjëje, boshti kryesor i çdo gjëje. Po s'pa familje, unë nuk mendoj që asti sfere jetës mund funksionoj ose mund na duhet. Kështu që institucioni familjes për te polarizimeve që bëhen në përgjësi, so, familja është ajo që e mban këtë shoshni, e mban rendin shoshnore. Kështu që ma shumë se sa poezi, mendoj që është një mesaj për tritë ata që dun me kriju institucionin e shenjt familjes. Do me thonë, Vlora Ceke, që shumë prej poezive ti ka dediku ty edhe ti ka kushtu, po mi të rëson Arnuri, a ka ndoni shkrim, ndoni poezi, ndoni letër thjesht që ja ka kushtu Vlorës? Unë me thonë drejtën, njëherë ja kom uru ditë lindjen. Një kom betë në qafë. Njëherë ja kom uru ditë lindjen edhe e ku marrë një shpreje prej internetit. Po? Një uru ditë lindjen e zbuloj që e ku marrë prej internetit edhe tani... A ishte shumë e vështirë kjo zbulimi i asaj që... E lidhja ishte shumë interesante, por prapë nuk më zgjante që është burim i Arnuris, unë tashmë një. Kjo shkruan bukur kur të shkruan, shkruan bukur. E dhe rastisht duke lexuar, më doli me thë një anjaj, tashë, wow, me mendim të kopjuar nga interneti, më ka uru ditë lindjen. Edhe më nuk e pas këtë praktiku asë një herë. I mbeta në qofë. Nuk gjojnë e praktiku më. I du gjërat që rrjedin prej shpirtit, që janë natyrshme, që janë kështu që... Së di nështë ta palidhje, e kam të pru, po pa dashje. Êshtë nështë kje pjesa tjetër që kam do të qka originale nga ti. Mirë, okej. Nëse jeni gati, mund me fillu me pytje, du me thonë që janë edhe për Vlorën, po edhe për Arnorin. Gati, unë jam gati. Pytje që janë pak ma mes pes, se realisht në të tashke bënëm e zhvillum një bised relaksuse, po koha është të jetë shumë shpejt, kështu që jemi me lojen a një shien në rubrikën Kushka. Pytjet janë për burrin edhe pytjet për gruan sigurisht, po filloj me Vlorën. Me Vlorën, po kam dëshirë me fillu. Në rejdo. Do me thonë, pytjet janë për Arnorin, edhe nëse jëmë pytjet e sakta, atëhere kurërzohet me një përqafim ose puthje. Nëse jo, atëhere pason denimi, po denimin e merë një jo vetë për sipër, kështu që s'po dojmë na me u boshka si ndë një debati këtu në studio. Robat elegante apo sportive, qka pëlqen ma shumë Arnori? Elegante. Po besoj që është e sakt, sepse u përqish me njëherë. Gjëja më e qudeqme që mbanë partneri në shtëpe? Gjëja më e qudeqme që mbanë partneri në shtëpe? Pak e vështirë, kja ta mendoj pak? Po. Kanku? Diçka ndo një suvenir, ndo një letër, ndo një... Ka armat, qiftelish. Okej. Edhe sharkish. Edhe... Janë nga me të vjetrat koleksion. Kështë që ka dasht mi vardhe dhe në salon e këmë lutë shumës ma prish dizajnën e salonet. Po pse i mbanë Arnor, po më interesan? Nuk e di, nështë ta jëmë
pëlqys ose adhurus shumë i madh i folklorit. Okay. Edhe pëlqen, thjesht e ndjej, jo ndoshta pak tradicional, më pëlqen të mos harrojmë traditën. Edhe ndoshta sinqerisht traditë, kom qef me i pas edhe ato instrumente, jo se luj shpesh në tonë, ndoshta. Po thjesht duhet të tyre që i ki koleksion kështu. Po një 5-6, 7-8, ashtu diçka. Po ideja është që edhe fëmijët me pa diçka, me urrit ty e pa qatë instrument ose instrumentet në përgjithësi, pra me unjoft me diçka. Në anën tjetër me vlora me poezit, me shkrimet, me librat, në anën tjetër edhe pse jo edhe me instrumentet, me urrit fëmijët ty e pa një instrument, ose ty e pa instrumentet të ndryshme. Kështu që mujnë në tonë që në pak tradicional. E bukur kjo. Një fytyr publike femër, që nuk i pëlqen dhe e irriton partnerin tënd, Arnorin. Pak fytyrë publike. Edhe ato poetik që është femër, femër. Që e irriton Arnorin që është publike, ndërkombëtare, kombëtare. Por realisht po mbesim më mirë Kosovë, Shqipëri. Se sa me shku dikon, dikon që nuk e pëlqen, thjesht nuk i pëlqen. Sa artë është në ekran për shembull ose nuk. Nuk ka përbes, nuk ka dikon që ka ashtu fiksim. Okej. Mirë, a është dikush a jo? Jo, valla, jo. Mirë, pak mirësisht jo, se dhe pak e si kesh me vë emërt përveqëm. Ok, cila ka qenë dhurata e parë e partnerit tëndë? Po, e mbajman, ishte në Gjermani, në udhëtim, edhe kur i rëti, ma soli dhurat një zingjirë që kjo ka mendu që është për qafë, shumë i burë ka qenë, po unë pas të i kam të rëgu që është për flukë, po duhe konsolidu shinë, dhe kë... Bojnë edhe kësi gabimin dhe njëre. Mirë? Njëti ka qeni. Njëti ka qeni mirë, të me thonë është e sakë, super e sakë. Pranohet, po. Okej, po kalujem të Arnore. Pytjet për Florën. Si ka ndodhur debati parë, a ma i pari, mes ju të dyve? Debati parë? Nëse të kujtohet. Pa, vaj, se di, më në shme një mu pak nëse... Jo, vishë njëhet që nuk e kitë sakt, dhe me thonë, kështu që... Jo, nuk kështë që... Ka qenë, kur kam vënu për kafën e mëngjesit, në mboj me në filet, dhe ka pas fiksim kafën e mëngjesit mos me vënu, dhe di që kam vënu për pikë të qefit, kështu që... Ka qenë atë një debat, më vënu, vëzë vënu, vëzë vënu, vëzë vënu. Po nuk është që kemi bo në një debat, kështu, dhe në tonë. E pëse u vënove për pikë qefit, Glor? Mu flejtë edhe pak. Se me njështë të unë janë shumë të hershme. Po, okej. Puna fillon shumë heret edhe di që kjo ka qenë një debat që nësë gjatë i rrugës. Në qenë që punojshim në arsem, punojme dhe sot normal. Në 7:30 fillon mësimi. Edhe këtë kafën e mëngjesit e kom pasone si një loj institucioni. Që s'kisha qef me shku dhe rejnë kështu për gjumëshëm. Me dalë para nxancave. Dojshë me shiu pak, me pi një kafe. Me u fjellë pak, me ti ka jo shëmbëllëtyra e gjumit, që mos me dalë para nxancave i për gjumës, që edhe kom pas si institucion që është në kapës, gjo që se kam sot për shemëll, po. Okej, mirë. Gjera që të pëlqenë mësë shumë ti tek Vlora? E kom thonë edhe herë tjera, po e përsëris prapë, gjera që më pëlqenë mësë shumë ti tek Vlora është uratat që i bënë. Kur shkon dikun, qoftë onë e fmit, apo kushtë dhe qoftë, e ka një shpreje që mund përqenë shumë të zotit rujtë. Hajtë zotit rujtë, pra. Uratat e shumë të që i banë edhe për fmi, edhe për familjen, edhe për krejtë, ka asë që shpreji shumë pozitive që onë e vlerësaj shumë. Mirë. Momenti më që sharak i Vlorës, i partnerës të ndë, diçka që i ka ndonë, ndoshta qoftë, në zyre të institucionit ku keni punu, qovë diku tjetër? Qesharak. Momente qesharak e ndodhin qdo ditë. Pa tjetër. Edhe nështëta njerë kur jo në institucion, po tashma eret në makinë, Vlora njerë barët nështëta dhe prej disponimit, fillon edhe këndon. Edhe unë nuk e aprish edhe në fund kër e përfondon i thëmë bravo i në vamula. Nuk është që ja kam habin, për në... A është të përbi i në vamule? Shumë, diskutuhet. Edhe i thëmë të lumë ti në vamula. Bravo të qohë. Okej, mirë. Cilat janë tri gjërat primare tek Vlora?
fëmit, fëmit, fëmit. Edhe te, edhe puna, edhe. Edhe unë, po fëmit. Te fëmit është shumë... E fokusuar, do më thëmë. Mosh atyre e bresht është tani. Te fëmit është shumë... Sigurisht, sigurisht, po në radhë parë gjithmonë janë fëmit, edhe normalisht kjo është pozitive. Okay. Shumë pozitive, se sot fëmit ka nevojë shumë për edukim. Na punojmë në arsim. Ajo që ju mungon fëmijëve shumë është edukata. Uroj që Zoti më na ndihmoj edhe neve si prind, edhe çdo prind tjetër që fëmijët me i eduku, sepse në disa raste unë me përgjegjësi plot si mësimdhënës që punoj që 15 vjet, mund të them që mësimi është luks në krahasim me edukimin. Kështu që so, ka dallim ose ndryshim ndoshta e cekë armër që 15 vite jep mësim. Sa dallon ndoshta koha para 15 viteve? Nxënësit e asaj kohe me nxënësit e tanishëm të 2024-tës. Kjo është çështja ndoshta që s'kisha dashur mja humb seancën edhe emisionin, jo, po shkurt thjesht sepse e dim që ka dallim të madh, po po na intereson ka konkretisht. Ka dallim shumë të madh për sot, fëmijët edukohen përmes mediave, fëmijët edukohen përmes spoteve të ndryshme, përmes telefonave etj etj. Ndoshta një diçka që është e keqe, ose nëse muj me qujt e keqe, është që prindrit sot nuk kanë kohë të angazhuar që të kushtojnë vëmendje fëmijës vetë. Edhe kjo le gjurmë të pashlyshme të fëmijët. Edhe normalisht nuk është diçka e mirë, sepse një sekund ose minuti humbur kot sot, malë të disa viteve, ti prap do të balafaqosh me të, sepse nuk është çështja të institucioni shkollor, sepse institucioni shkollor e kalon klasa pare, dytë, e tretë, po është prindja i cili do të balafaqohet dhe do të vuaj në të ardhmen me atë. Prandaj, unë në përvojën që e kam, po shfrytëzoj rastin edhe në emisionin e juaj me dhënë një lloj mesazhi, që mësimi është luks në krahasim me edukimin. Prandaj, prindrit është mirë që ti edukojnë fëmijët, punojnë me ta të rinë afër tyre, sepse sot e dim që non-stop janë në punë, që gjithë ditës fëmijët i rritë në qerdhe ose në kopësht, edhe normalisht pavarësisht se ne themi janë kushtet e mira në një qerdhe caktume, janë këto, është nxehtë, është kjo, prapse prap është një diçka që ne se shohim e që duhet shumë. Është prania, shëmbëlltyra e nanës, shëmbëlltyra e babës. Prandaj, edhe njëherë për përsëris, edukimi është kryesori. Mësimi është luks në krahasim me edukimin. Bukur kjo, këshill goxha e mirë. Faleminderit. Mirë, po e ndrojna çasjen, po realisht na interesoj sepse është aktualitet edhe po jetojmë çdo ditë. Edhe deshta më humb në emisionin sensin pozitivitetit, po që ndoshta nganjëherë vet biseda na detyron që t'japim. Patjetër, sidomos ju që jeni më si dhënës, kështu që edhe që na dha atë. Tamam puna. Me dhon këtë mesazh. Nuk mujtëm pa ik asaj pyetje. Faleminderit. Mirë. Tash është koha për lojën kush nga ne, edhe ju të dy keni me qenë edhe Vlora edhe Arnuri të ai murin darës atje. S'keni me pa njëri tjetrin, edhe keni me u përgjigj përmes ngritjes së këpucëve. Nëse është pyetja kush është më xheloz për shembull, hajde po e zëm Vlora, ngritet këpuca e femrës, nëse jo, atëherë e mashkullit. Por nëse është një përgjigje që të dyve ju lëvërdisë, do me thonë që të dy e gjeni vetën, aty atëherë ngritën dy këpucët njëjtën kohë. Mirë shumë. Po mendoj që jemi qartë, apo jo? Shumë qartë. Jemi gati? Gati, gati. Yeah. Vazhdojmë? Vlora edhe Arbnori janë ullë, e kanë zonë vendin e vetë këtu të murin darës, edhe këpucët i kanë me vetë në të dyja durët, kështu që po besoj që janë edhe gati me fillu lojën. A, Vlora? Gati, pati. Arbnora, po dëgjam, po? Po. Super. Po, gati okay. Jam edhone. Pyetja parë, kush nga ju është më kritikues? Okej. Okay. Kush nga ju është më intrigant? Okej, okay, do me thonë, nuk u përgjigjen asë njeri, sepse asë njeri po i bje. Kush nga ju jep më shumë love data? Okej. Okay. Kush nga ju dhuron më shumë puthje? Vlora apo Arnori? Okej. Okay. Kush nga ju është më nervoz?
Mirë. Kush nga ju bën më shumë panik? Okay. Kush nga ju është më introvert? Okay, Arnori nuk ka përgjigje, po thotë që asnjëri, realisht. Kush nga ju është më koprac? Mirë. Kush nga ju harron më shumë? Okay. A që ishin edhe pyetjet, kështu që a për shef që as pat specat të, as as gjë, kështu po juftoj në studio me përmbyll edhe bashkarisht emisionin e pak pa thënatin e mirë. Arbnor, po besoj që ishte e letë. Shumë e letë. Po te, që kjo, kush dhuron më shumë puthje, faktikisht edhe realisht, Vlora ishte ajo që e ngriti këpucën e vetë. Që do të tëtë grua janë këtë rast. Edhe ti më duket... Të dyja. Të dyja. Të dyja. Po. Të dyja. E tash, ku, qka? Po, Vlora po dhe që une... Unë mundova me vlerësu vetën. Okay. Vlora... Unë jam më shprese, unë jam më shumë që afrona që i bëj gjëra që i jap gjallëri më shumë, kështë okay, që, mendoj që... Unë mundova me vlerësu vetën, pak. Okay, po besoj që keni kalu mirë. Shumë mirë. Ishte ndoshta një bisedë relaksuese, po edhe me pyetjet kështu ndoshta me ju kthy pak asaj nostalgjie që e keni realisht para disa viteve që jeni bu bashk fillimet e juaja. Edhe po besoj që mirë keni kalu. Unë për shfrytëzoj rastin me të falenderu edhe ty. Faleminderit. Edhe stafin, kameramanat, televizionin Dugagjini, edhe shikuesit e juaj, faleminderit shumë për mikpritjen, faleminderit shumë për punën që e bëni çdo ditë, edhe për mundësinë që na jepni neve. Pjesës tjetër që jemi me dhonë do një mesaj dhe me kalu mirë bashkë. Okay. Faleminderit shumë. Kënaqëm shumë, faleminderit. Vlora, faleminderit shumë, shumë sukses e juve. Faleminderit. Sukses edhe ty Arnor në të ardhmen. Edhe po shpresoj me u pa në një periudhë ndoshta. Me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe gjithë shikuesve të televizionit Dukagjini. Ne me kaq po e përfundojmë edhe emisionin ton. Ju lë ta kem nesër mbrëmje nga ora 22:30. Deri atëherë, vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit Dukagjini.